kërkojmë partive, shoqatave dhe individve të ndryshëm që të mos politizojnë hallet dhe problemet tona. Sepse nuk bëjmë gjë tjetër veç se e vështirësojnë zgjedhjen e tyre. Ne nuk kemi nevojë për ndihmë apo mbështetje vetëm para kamerave të televizionëve me njerëz të përzgjedhur dhe vetëm kur afrohen data e përvjetorit të tragjedisë së Gërdezit që mori jetën e 26 viktimave. Ne nuk duam që parti e elektorat me kërkim të disa votave partive dhe shoqatë të caktuara të përdorimit humbin e të hapin rrugën dhe faktësinë tonë për fushat elektorale me këmbim të disa votave.